إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فلندريمي تقن الله سبحانه وتعالى Ate falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, të gjithë së bashku në këto ditë të bekuara jemi duke u munduar që t'i realizojmë ibadetet ndaj Allahut Azza wa Jall. Se cili prej nesh është duke u munduar që të falet, të agjeron, të lexon Kur'an, të ban dhikr, të ban ibadetet ndaj Allahut Azza wa Jall me shpresë që të afrohet dhe të ngritet tek Allahu Azza wa Jall. Ne lusim Allahun që Allahu gjitha këto ibadete të na i pranon. Nëse shtrohet pyetja që ne të gjithë të cilët jemi agjërueshëm për hir të Allahut Azza wa Jall, cila është arsyeja, cili është shkaku, cilat janë urtësit që ne sot agjërojmë? Por çfarë arsye, pse ne agjërojmë? Megjithse agjerimi ka dobi të shumta edhe për vetë shëndetin ton, ashtu siç është quajt operacioni pathik. Agjerimi ka dobi të shumta, pastron bakterie dhe pastron helme, të cilat grumbullohen dhe mblidhen në trupin e njeriut gjatë gjithë vitit. E në muajin Ramazan pastrohet trupi dhe ndihmohet shëndeti i njeriut me agjerim. Mirë po, a është kjo arsyeja? Jo, arsyeja është më e madhe dhe më e rëndësishme. Pse ne agjerim? Ne agjerim vetëm se na urdhëron Allahu Azza wa Jall. Ne agjerim nga se Allahu Azza wa Jall tha: فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ. Ai cili e arrin muajin Ramazan, letë agjeron. Ne agjerojmë për shkak se kështu na urdhëron Allahu Azza wa Jall. Dhe ne me këtë themi, ne me vepra tona dhe me gjendjen ton, si kur themi: o Zot, nëse ti thua që ne ta lëm edhe ushqimin, nëse ti thua ne ta lëm edhe pijen, nëse ti thua që ne ta lëm çdo gjë, ne e lëm për hir tëndin o Zot. Ne për Allahun në ditën në të cilën Allahu Azza wa Jall urdhëroi me këtë ibadet, ne i lëm gjitha gjërat, edhe ato gjëra që jashtë Ramazanit po edhe pas iftarit janë halal. Ne i lëm për hir të Allahut e mos flasim pastaj për ato gjëra që janë haram. Ne agjërojmë për hir të Allahut Azza wa Jall, nga se kështu urdhëron Allahu. E në përmjet agjërimit tonë
e arrim një qëllim të lartë që Allahu në fund të ajetit tha la'allakum tattaqun, që ju të arrini në devotshmëri, që ju në Ramazan, që ju me agjërim të baheni njerëz më devotshëm. E ne vetëm se jemi duke kaluar disa ditë në Ramazan, a jemi përmirësuar? A jemi afruar tek Allahu? A jemi udhëzuar? A jemi ndryshuar? A kemi arrit në devotshmëri? Dhe kjo rrugë dhe kjo tempo në të cilën jemi gjatë këtij muaji, në këto ditë, a do të na çon deri fund në devotshmëri, deri në takuallok? A ka filluar ndryshimi në jetën tonë? A i cili ka qenë pa namaz, a ka filluar të falet? A i cili ka qenë me harame, a është larguar prej tyre? A i cili ka qenë në gabime të mdhaja, a është penduar prej tyre? A i cili ka qenë larg rrugës Allahut, a është afruar? La'allakum tattaqun, që ju të baheni njerëz të devotshëm. Agjërimi është që ne ta lëm ushqimin e trupit dhe t'i japim ushqim shpirtit. A jemi duke i dhanë ushqim shpirtit, apo vetëm ashtu jemi duke e lanë trupin ton pa bukë edhe pa ujë? A jemi duke ushqyer shpirtin ton? E shpirti ushqehet me namaz, shpirti ushqehet me sejde, shpirti ushqehet me punë të mira, të cilat sidomos në Ramazan besimtari duhet t'i fillon dhe të jetë prej atyre që nuk i lejon t'i ikin asnjëherë gjatë gjithë jetës ti. Në përmjet Ramazanit, në përmjet agjerimit, ne e përmirsojmë edhe sjelljen tonë, ne e përmirsojmë edhe raportin tonë me të tjerët, ne e pastrojmë edhe gjuhën tonë, ne i përmirësojmë edhe vepra tona. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men lam yada qawla az-zur wal amal bihi wal jahl, ai cili nuk i lën fjalët e rrejshme, ai cili nuk i lën gënjeshtrat, ai cili nuk i lën këto gjunahe, فليس لله حاجة في أن يضع طعامه وشرابه, s'ka nevoj Allahu që aj talen ushimin edhe pijen. Ti e kelon ushimin, bukën e cila është halal, e kelon ujin i cili është halal, e nuk i len gënjeshtrat, e nuk i len sharjet, e nuk i len ofendimet, e nuk i len gibetin, e nuk i len nënçmimet. Ai i cili nuk i le këto gjunahe për hir të Allahut, Allahu nuk ka nevoj që ky njeri të qëndron vetëm pa buk edhe pa uj. Nuk është agjërimi, nuk është agjërimi që ne vetëm qëndrojmë të uritur, ne qëndrojmë pa buk, e pas kësaj, pas kësaj, nëse nuk ka ndryshim dhe nuk ka përmirësim dhe nuk ka afrim tek Allahu, nuk është ky agjërimi i cili kërkohet prej neve. E ne gjithashtu në muajin Ramazan, gjatë agjërimit, në të njëjtën kohë në të cilën ne jemi të uritur, i kujtojmë edhe ata të tjerët të cilët janë të uritur në Ramazan edhe jashtë Ramazanit. Në botën islame, në mesin e gjithë këtij numri të muslimanëve në këtë kohë, 37% të muslimanëve sot në mbar botën janë që jetojnë në varfëri dhe në skamje, në fukarallëk të madh. E ne të cilët kemi gjërat kryesore, po kemi edhe gjërat luksoze gjatë agjerimit, në kohën që ne jemi agjerueshëm, i kujtojmë edhe vëllezërit tan, edhe motrat tona në vende tjera, të cilët ndoshta nuk kanë edhe kafshatën e gojës, jo vetëm në Ramazan, edhe jashtë Ramazanit. E ne agjerojmë, qëndrojmë në këtë gjendje, mirë po
mirë po kur vjen iftari e kemi sofrën plot dhe kur vjen syfiri e kemi sofrën plot, mirë po së paku në këtë kohë i kujtojmë ata të cilët nuk kanë ndoshta as për iftar e as për syfir, a vetëm në vendet e largëta, vetëm në vendet e Afrikës e në vendet e njohura e të varfëra. Jo, njerëz të tillë kemi edhe në vendet tona, edhe në vendet tona të afërta, edhe në lagjet tona. Vetëm në vendin ton të afërt, vetëm në këtë komun ka mbi 100 familje të cilët kanë nevojë për ushqim. Jo, për gjërat luksoze, për ushqim, të cilët thrasin edhe kërkojnë miell, edhe vaj, edhe gjëra elementare që t'i ushqejnë familjet e tyre. Dikush thot, po ku janë këta në vendet tona? Nuk ka në vendet tona dikush i cili ka nevojë për ushqim. A di pse nuk ka? Për ty nuk ka, nga se ndoshta asnjëherë nuk je interesuar. Interesoju pak, interesoju se ndoshta atë familje do të gjish në lagjen tënde. Dhe ne i kemi parë edhe në shtëpijat e tyre, edhe në sofrat e tyre, dhe kemi parë çka shtrohet në atë sofër, që nëse e sheh do të dhem zemra dhe do të thyhet zemra në vendet tona të afërta, familje të cilat kanë nevojë edhe për gjërat elementare. E se cili musliman e ka obligim që të interesohet dhe të kujdeset për familjarët e ti, për të afërmit e ti, për fëqit e ti, për njerëzit me të cilët jeton afër, që t'i zgjat dorën e ndihmës dhe bamirësis. E prej ibadeteve më të mëdhaja që ne mund t'i bëjmë në këtë muaj të bekuar, t'i japim iftar dhe t'i japim syfyr ati i cili ka nevoj. Me gjithë se dhanje iftarit është përblim i madh edhe për ate i cili nuk ka nevoj. Thirja e misafirve në iftar është ibadet. Thirja e misafirve në iftar ka shpërblim të madh, po pa i harruar edhe ata nevojtarët, pa i harruar edhe ata të varfërit, pa i harruar edhe ata jetimët. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili i jep dikujt agjërues, i cili është i jep iftar, e ka shpërblimin e gjithë ati ibadeti që ai e ban brenda asaj dite. Ti i cili i jep iftar një agjëruesi, ti e ki shpërblimin e gjithë ibadetit që ai e ka ban në atë ditë, pa ju mangësuar ati fare. Pra mos t'i harem ata të cilët i kemi afër nesh. Nëse dora jonë nuk mrinë në Afrikë, nëse dora jonë nuk mrinë në vendet e largëta, dora jonë mrinë në vendet e afërta, që t'jetojmë së bashku duke ndihmuar njëri tjetrin dhe duke e përkrahur njëri tjetrin dhe duke e lehtësuar jetën e njëri tjetrit. Gjithashtu ne agjërojmë që në përmjet agjërimit t'i vëndojmë vetvetes mburoj, e cila është mburoj nga zjari i gjehenemit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu junna, agjërimi është mbrojtje, mbrojtje prej zjarit të gjehenemit, sikur ajo mburoja e hekurit që e vesh njeriu në luftën e tij. Agjërimi është mburoj nga zjari i gjehenemit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili agjëron një ditë për hir të Allahut azza wa jall, një ditë ai i cili agjëron, ba'adallahu wajhahu anin nari 70 kharifa, Allahu azza wa jall i alargon fytyrën e tij prej zjarit të gjehenemit 70 vite larg, ai i cili agjëron një ditë për hir të Allahut. Ne agjërojmë që ta shpëtojmë vetveten dhe ta mbrojmë vetveten nga zjarri i xhehenemit, dhe ne agjërojmë që ta arrijmë një gëzim të madh. Ne agjërojmë
që të arrim një gëzim të madh, një gëzim të dunjas dhe një gëzim të ahiretit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lis-saimi farhatan. Ai i cili agjeron do t'i ketë dy gëzime, se cili prej nesh i cili është agjerueshëm, ati i takojnë dy gëzime. Gëzimi i parë në dunja, gëzimi i dytë në ahiret. Gëzimi i parë në kohën e iftarit, kur muslimani ulet në sofrën e iftarit dhe gëzohet, elhamdulillah, ma mundësoj Allahu që ta agjeroj edhe një ditë për hir të Allahut. Ky është gëzimi i parë i dunjas. E gëzimi i dytë, gëzimi i dytë do të jetë për agjëruesin në ditën në të cilën do të takon agjëruesi Allahun Azza wa Jall. Gëzimi i dytë do të jetë në ahiret. Gëzimi i dytë do të jetë në xhennet. Ne elusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na pranon agjërimin ton, që Allahu të na pranon namazin ton, që Allahu të na pranon hatmet tona, Allahu të na pranon lutjet tona. Lusim Allahun Azza wa Jall, muslimant kudo që janë, Allahu t'i ndihmon. Gjendjen e tyre Allahu ta lehtëson. Të varfërit tan Allahu t'i pasuron. Të sëmurët tan Allahu t'i shëron. Të vdekurit tan Allahu t'i mëshiron. Lusim Allahun Azza wa Jall prej dënimit të gjehennemit të na shpëton, në Xhennetul Firdaus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.